Që kjo mund ose... Po, e di, ato a thashtë lu pak ma vonë, po me qenë se e hape, ta të regojmë edhe për shikus. Pra jo të dy keni qenë një ko në lidhja, apo veç njone, që shka qenë situata? Jo, në akon të dit, me një të dit, do më thënë, akon me një lidhje. Në kohë, akon në lidhje të ndryshme. Në lidhje të ndryshme. Ose jo, unë e ki, apo në kohë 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 në k Se në asjerë si morëm këta sene, përse këm pas temën e këm morë këti, ajo rastisht ka kalu e këti, a unë një këm në fëndën temë. Ajo rastisht ka kalu rrugës dika, më prej Malan. Edhe më ka pa mu, edhe me jakë në këti, po prej Largët se ka dalu që jë mund, që është kim, fakt. Edhe, kur e pa që është kim, fakt, ka menu, edhe i ka shkujt këti, ka thonë po më të ratë thonë, po më anë e... Drama. Qa këm hek, qa dërën. Qa që kryti, qa dodhe? Qysh e menagjove, mandej, qysh arrite me bindë që nuk je te, është... Po, unë nuk e disha njerë, do një kërëm thekja, ajo, qështu, qështu, i thash, si unë jam shpe, dhe nuk jam më ne ashtë. Po, tani më kujtu që ki është me ta, i thash, vla është me ma kamur mu jarënën. Po, e dy famda nuk besojmë njerë, dhe një... Po, pa ku boj, e drame vogë, po... Kaloj, A ndodhë shpeshtë të ju ngatrojnë, si në rastin e të dashës? Ngatrojnë, po, ngatrojnë. Zakonisht me najtë ma shumë me neve, njësi në dalojnë, po kështu ngatrojnë. Shqipë të ju pa, unë e gjithë kohën, me mundu me vrejtë, po njene të dalushëm. Jetë dalushëm, plus në dhe gjithë këshirëm me pas dishka dalim të na, unë të ashtë edhe mjekën këtu anë, është të këmë. Po, me elevation me pas ma ndryshe pak, këndimet edhe trepet, na kemi pas shumë qef që në këtë studio me ju mbet edhe juve, po edhe neve një kujtem që me ju një në përgjithat u vedo që ju i bëni, që për shambull një freestyle që keni bo shumë spontan këto, po ju hecin ko gjamire edhe në rjetët sociale saj për ketë klikimeve. A mundem me bu nga që të diqka në studio prej juve dyve? Keni përgadit diqka? Edhe nga kemi përgadit një instrumental që mundet me ju ndihmu juve që me qenë sa ma e kompletume. Une do t'jem bashkë me publiku një spektator i performancës juj. Shansi fundi shut penalti me në një jëm dullim na dy Shelli syta cili e te lujna lojen si lotari Me në ID kalim kufi njëm së ndyt me ka përcy Zyshe kjo është strategi vla umë qënë edhe në sebi Kjo kjo e shkur pak Pak shkur të genë ba Falimderit shumë Falimderit të dyve Falimderit shumë për ftesën Këto nuk e krytëm edhe pak Edhe pak minuta 3 minuta të fundit A ka ndonë një herë që Pa do është me bodi qka shumë të keqe, po ju e keni shfrydzu faktin që jeni binjak edhe e keni vu një tjetëri në pozitat të dikujt për naj interes. Ka raste që për shembol nëse mund më konkim pozit keqe, të një unë dalësim brojtje. Zakoni që ta raste bashk konkrete s'ka, po që ta raste kështu që janë me mbrojtën këtë se kimu, ka raste që shfrydzojmë për nëse... Se do mos që jemë bëndesh na, kemë rafte që mujnë me shfrizim. Me nëzirë në një tjetër një shëdhojmë na. Po, shfrizim. Po dhe, po, me thash në fillim, ju raste që bëjnë shumë dam, po këto të lezetëshme që hajtë dilë ti se nuk mirë të veshë. Si shkollë, shumë, kam su ki, ka dalë kje dhe për mund e ku më bëndu. Si një këri gjithë nëzënës më i mirë? Nëzënës më i mirë, dhëtë jemë konë njëtë, për... Ska pas të dalim të madhë, zakonisht jem konë... Qëtu nga ti nga konë, edhe me mësime, nga konë që dy. Okej. Se me ndonë që a fa një koma shumë followers asë të në Instagram? Po ki i ka për shakt me, se unë e me jam ati, edhe... Okej. Ja kom njësë me qitë TikTok-o unë. Më falë, po, ma i vugëll, ama, i ke bukur ke kjo. Po dhe, okej, e kom shfridzu. Ja kom fillu me qitë TikTok-o unë, tani kjo, pse unë bëjsh atë TikTok-a, kjo më lëke veç mu, dhe këti për dhejzin majti. Okej, e keni gjithë atë gjuhën e përbërshë. Ka, me marë përmendjen prej masës, shofrete sociale ose me emisione, ka edhe rastet tjera të binjakve edhe në Kosovë edhe në Shqipëri që e kanë shfrydzu për të fitu edhe nga ona muzikore. Për shemë, kemi vlezri veshaj nga Shqipëria. A ju krahasojnë dhe njëherë me ta, fakti që edhe bëni të dytë muzikë? Nga ka ndodhë me nga krahasu dheri tash me nëjkon? Nga ka njefë. Nga është të në vazhdim mund me nga krahasu njerë për njerë.
Alo, s'na kanë me kërkan, nuk në kanë krasu kështu, se me thonë si a jeni si ata ose si... Okej. Okay. Kështu, qena vlazni bineq, ajo... Ajo nësha pak me interesant, se bineq se diu në... S'kum pa këngtar për folin e pejra, mu s'm gara me pa. Alo. Nësha që e pak interesant i vjen njerëzve, bineq të bo muzikë rap e sene. Me qenë si jeni akuma tri, po kur t'vjen momenti edhe vendos një gjeni partnerin e jetës, edhe vendos një mu martu, a kishit preferu me që jenë binjake edhe ato? Apo... Me preferu së di, në qëse jonë, që me thonë, nëse jonë për neve, nëse në pëlqejnë, nëse në s'ka lidhe s'na bëngonë. Po, për me preferu nuk e di, njëjtë, është edhe më kone, mësë më kone, është më kone, është interesant, i binjave, binjave, di, po, edhe mësë më kone. Se kem atë menime strikt që jo, ose po? Po, se po, okay. Nuk është ne. Fikë, se s'mund është me po, ose ta e vjen atyrë shumë edhe është fundjenje. Sa është kuha ma e gjatë që keni qëndru largë njën i tjetërit? Me ditë, me javë, me a ka ndodhë? Me javë, jo, me ditë... Jo, ka ndodhë dhe me javë. Ka ndodhë me javë se unë, kërë jë mbo operacion, më ka ra me ndaj në spital një 8 ditë, a 10 ditë. 10 ditë, po edhe atër ke karantina dhe së në vishë nësë me më pasë. Edhe ku me qëtër edhe 10 ditë. Ky rast është tjetër, por në aspektin kështot të qefit, sepse ti ke utu, qefit, apo po, e, jo, ashtu kjo mërzia, a ju merë mali për njën i tjetërin ose shriheni shumë gjatë? Po se i në mësu në së të bashkë, e në shta adin e mvrej një farmungesi, adin. Se i mësu në së të bashkë. Dhe gjithë bashkë edhe i ndonë, gjithë se në ndonë bashkë. Edhe normal është do këtë që di pak, kur se ki. Amo... Interesante. Po. Nëjë se kur të martohë, du të të një... E, të një, valatë. I djemë ke shumë qefë mi u posto dhe mi u një, falinderit shumë që erdhët. Ju uroj shumë suksese, vazhdojnë me punu me muzikën edhe shpesoj që t'ju jetë në sa më mbonë. Falinderit shumë, falinderit shumë, knatësimo këmë të. Mishë dashur, nuk e ditë më të regojnë...